E tham do fokusohemi pak tek showbizi, ka disa ngjarje që duam t'i komentojmë, natyrisht me Gerald Qerimin, gazetarin e Shqipëria Live që kemi në studio, mirëse vjen Geri, megjithëse ti këtu ishe, ose në punë ishe, jo për gjë në orar të punës, dhe ndërkaq Labinot Nimani, gazetari që kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Kosova. Labi, mirëse vjen. Do t'ishe këtu në studio me ne. Shikoni, ka shumë ngjarje dhe zhvillime, kështu që duam t'i diskutojmë, po e nis Labi me ty, duke qenë se le të themi ngjarja apo faktet vin nga Kosova. Flas për ditëlindjen e DJ Dags, që nuk e di pse kanë gjallur disa diskutime, polemika, kanë parë portalet me tituj të ndryshëm. Ai ka festuar 30 vjetorin e ditëlindjes apo jo? Po, në fakt po, pasi që nuk pati një orim nga Ana Angel, megjithatë shumë freskët e kishte një intervistë edhe për Top Channel tek Benjada dhe Argjira, DJ Dags, para pak ditësh. Edhe unë akoma jam me mendje tek ajo intervista sa mirë kaloni në pushime verore bashkë me familjen e Dazit dhe Angel. Kështu që nuk e besoj të ketë diçka dhe mund të jetë si zakonisht ajo strategjia për të marrë vëmendjen e publikut. Pra strategji marketingu thua. Okay. Për mua po, nuk e besoj. Qartë, Geri, një fjali që të kalim të këtë. Okej, shpeshherë Angel Lee është parë që në çdo ditëlindje e Daxit ka bërë surpriza, një vit më parë kishte bërë një tortë etj. Apo surpriza ndryshme, këtë vit Angel Lee nuk e ka uruar dhe kjo gjë ka bërë që në rrjetet sociale të aludohet që mes shiftit ka një krisje. Fakti që nuk e uron në Instagram nuk do të thotë se e uron me vërtet burrin. Po, dhe Daxi pastaj kishte nxjerr dhënë një status duke falendëruar ndjekësit e tij për 30 vjetorin vetëm me djalin e tyre, kështu që Angel nuk shfaqej fare në rrjetet e tij sociale. Kanë filluar aludimet. Dhe kanë filluar aludimet. Unë mendoj që si Daxi si Angel duhet të kenë projekte të reja televizive ose jo televizive në sensin e karrierave tyre dhe kjo gjë po e bën për vëmendje për të rikthyer dhe një strategji PR-i siç thotë. Po, një lloj forme dhe një strategji PR. Ndërkaq një tjetër çift që duket se po shkojnë shumë mirë, madje janë pyetur edhe për dasëm, është Romeo dhe Hedi. Romeo ka qenë mos gabojmë dy ditë më parë te Top Arena. Po, Romeo ka qenë te Top Arena, i cili patjetër ka folur edhe për heshtjen e tij pas Big Brother VIP edhe për projektet e tij të reja, siç është edhe filmi që nis në së shpejti në Top Channel në sezonin e ri, te Nxjerrja ka Pakun që është promovuar edhe me Elvana Gjatën. Me Elvana Gjatën, gjithashtu ai është pyetur për Hedin, pyetja e pashmangshme se çfarë po ndodh me çiftin. Dhe ai Romeo ka aluduar që ndonjë për dasëm apo jo, për martesë. Po, për dasëm do të ketë një martesë. Ka aluduar që Romeo dhe Hedi mund të jenë të martuar në një lloj forme, po publiku nuk e di. Do të thotë jemi celebruar dhe nuk e di njerëj këtë. Po, janë celebruar brenda shtëpisë Big Brother. Kjo gjë është e rëndësishme, ata janë celebruar brenda shtëpisë Big Brother dhe nëse e keni parë deri pas herë në Top Arena ai nxirr të unazën, pra të unazën që kishte brenda shtëpisë Big Brother, duke treguar dhënë njëherë publikut që ne vazhdojmë të jemi të lumtur, ndoshta Romeo mund të shkojë në Itali, Hedi në Shqipëri, por me sa di Hedi ka vendosur të jetojë në Shqipëri. Tashmë për dashurinë për Romeon dhe marrëdhënien e tyre që kanë me njëri tjetrin. Ti Labinot nuk di gjë nëse janë celebruar apo jo. Darë tyra. Ndërkaq, Kapital Tika që gjithashtu i ftuar në Top Arena, besoj e ke parë Labi. Dhe gjithmonë një pyetje ka që i bëhet Kapital T, që i bëhet gjithashtu edhe një tjetër personazhi. Dhe mos ka bërë aty personazhi tjetër. Ja, bërë nuk rria dot natyrisht. Dhe si përfundim, nuk asnjëherë nga asnjëri nga ata të dy nuk e thot emrin, po fakti që secili prej tyre ka thënë vajza më e bukur e shqiptarisë dhe djali më i bukur i shqiptarisë, besoj që e kanë konfirmuar. Në fakt, Eriona, unë kam prive ka publikuar më parë një fotografi të dyshës duke u thuar në një aeroplan bashkë para disa javësh. Edhe pa të publikuar, atë më thënë kanë qenë dytë bashkë edhe Adrola dhe Kapitali, nuk është se ka qenë një koincidencë ose diçka tjetër. U takuan rastësisht në avion. Ta mam puna, njerëzit e afërt të tyre e dinë se dyshja ka kohë që janë bashkë. Dhe nuk ka vend për surpriza. Po me gjithatë një deklaratë e tillë ishte, mendoj, e duhur. Me gjitha të Kapital T ka thënë që mos gabojmë, po pra, kur, pra gjatë intervises në Top Arena, që së shpejti, dhe më thënë që është njëri shumë familjar, dhe së shpejti e shë vete në ti të martuar dhe baba. E shë vete në një të ardhme të afert, me fëmi dhe me familjen time, ka thënë Kapital T, apo jo? Urojmë, sepse, okej. Okay. Jo, një shumë të mirë të qivë dyshja. Po, pa tjetër që Kapitali përveç asaj që thotë Eriona që është pyetur për familjen, nuk është, siç e tha në fillim, nuk është nguruar të pyetet për Adrolën dhe kur e ka pyetur Manushi me stil, e tha më në fund ta. Po pa tjetër po e bukur e tha Adrola Dushin, kështu që më në fund gjithë kjo historia disa vjeçare që flitet janë apo nuk janë bashkë, janë zënë apo nuk janë zënë, janë në rrjetet sociale etj. Është përfunduar tashmë zyrtarisht dhe me sa duket me ato fjalitë, nëse gjejmë një të mesme ose të futemi pa fjalin që duat
baba dhe të martuar, me sa duket ata kanë një plan, se kot kapitali nuk ka folur asnjëherë për jetën e tij personale, dhe gjithashtu pastaj edhe në aspektin profesional, mendoj, me sa di, që mund të realizojnë edhe një videoklip së bashku, por nuk dihet ende, ndoshta është interesante. Ndërkaq, Amir Rahmani, kapiteni i kombëtares së Kosovës, Labi, duket ka qenë pak i bezdisur apo i mërzitur me një foto të publikuar nga Juliana Nura, pra ish konkurrentja Dancing with the Stars. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Të më ndysh që kanë qenë një lokal të njëjtë natën kur Gjuli ka pasur ditëlindjen. Edhe kanë bërë një foto bashkë, pastaj thuhet se Gjuli u ka dërguar mediave fotografinë e fjalë për ta bërë si lajm se me Xhan sta të dy janë bashkë për shkak se dy është partnerët e tyre Noizi dhe Era. Gjuli njët edhe për romancën me Noizin, kanë zirë dy këngë bashkë, dhe më dhënë t'jen kështu në këto loj forme, t'jen trending në portale. Kush e ka dërguar foto në portale? Ky ka alluduar se Gjuli e ka dërgu, unë nuk e kam të konfirmum si laj, me gjitha mendoj se ka qenë deklarat pak eksageruar, sepse nuk ka pasur asë një komend nga Gjulia, këpëton, Gjuli nuk ka thënë se jemi bashkë, ose ka mundë mi a dërgu ndo një shoqë, se ajo mi a shpëndo, ose t'i shka e t'il, edhe të ke fundit është vetëm PR, nuk është se duhet ashtë është me patjetër me konotacion negativ. E qartë. Si që ta edhe Labio, Jona, historia e të dy, Gjuli dhe kapitenit kombëtares Kosovës, Ramani, është, sepse është përfolu që Ramani ka qenë një lidhje të gjatë për kohësh me kombëtarin e Aristrefi, ndërsa Gjuli është përfolu për një lidhje me ish reperi Noizi para disa kohësh. Dhe këta të dy kam bërë një këngë, një bashkëpunim së fundmi, dhe me sa duket janë parë, si që janë dhe artistët që rrimë pas bashkëpunimeve në koncerte në përgjora, kjo gjë ka luduar pas e në rjetë, pas edhe fotos që ka hedhur Gjuli me Amir Ramani, kapitenin e kombëtares Kosovës, që ka bërë një katër këndësh të madhë në gjithë historinë që mund tjetë përfolur. E ka mohuar totalisht të gjithë. Ma di është prejur i zëmruar, e ka quajtur gjestullet, apo jo? Po, e ka quajtur gjestullet, duke ditur pra edhe këtë gjëra që janë përfolur rjetë për i mardhënjet që kanë pasur respektive me dy artistët, dhe e ka quajtur sikur përdorim nga ana e konkurentes Dancing with the Stars, Julianës. Po, Labi, po të Instagramin e saj fare, dhe më dhënë foto ka dojtë direkt në media, edhe kjo gjë duke da këtë... Foto shruar gazetareve dhe portaleve. E kuptoj, po, aji, Ramani, si që shini edhe nga titullit të kërkon foto dhe shpërndan në media, thot e ullët. Gjithësësi, unë jam beqarë, ka thënë Ramani, nuk kam asë i gjë me Gjuliana dhe e ka mbyllur. Big Basta, ndërkaq, ka qenë gjithashtu iftuar në Top Arena, apo jo? Dhe është pyetur më duket nëse do jetë banori Big Brother 4, nuk e di përgjigjen. Big Basta është përfolur disa vite rresh që mund tjetë një ndër emrat e Big Brother VIP në Shqipëri, gjithashtu duke ditur që ai ka jetuar për një periudhë shumë gjatë në Australi, në Zeland të Re dhe me Shqipëris, me sa duket nuk, të në tashme që janë shpërngullur, me sa duket, ai e tha, pse jo, ndoshta mund tjetë banori i Big Brother VIP 4 Albania, shu që në një mënyre ishte i hapur në qëse do ketë një konkludim dhe një ftesë për sezonin e ri. Pra mund të konsideroj, ka thënë? Po, mund të konsideroj, dhe unë do isha shumë interesuar që të qikoja dhe Big Basta dhe Vesa, një konkurenti vetëm, një qif për herë parë në Big Brother i bërë nga jashtë, për të futu në këtë reality show. Të më tënë sepse, si që qikojmë dhe këtë vitja, ona Big Brother i të vazhdojnë, jemi në muajt e verës, ka disa muaj që kam baruar Big Brother, dhe ona e personajëve vazhdojnë. Dhe Big Basta duke u larguar pak edhe nga tregu mediatik i muzikës e Mirfil, dhe duke u marrë ndoshta edhe me moderimin dhe prezentimin, kjo hyrja në Big Brother mund të shërbej, edhe si në anën muzikore, por edhe në anën e moderimin që a i ka njësur një karierë tëra. E dhja i, kështu që vendosa i Labi? Ti nuk di që për Vesën, me që nusën e kemi nga Kosova. Po, Edi, nuk e di, nuk më duken edhe shumë karakteret të përshtashme për një format si Big Brother, por me gjithatë me ndoj se pajtoj me Klevin që me gjerim që Big Basta dhe më dojnë është fix si personashe që vetë patin të Big Brother i sugjeron që ti fusësh brenda në shpit. Dhe më dojnë një kur që ka pasur popularitet logjatë madhë, por që për momentin është në një loj ta shua e fteki klinike të popularitetit dhe do t'ishtë një rikëtim shumë i mirë për të. Okej, dalimi të këtë dy personajë me që imi të kjehona e personajëve të Big Brother. Flasim për Rozalatin dhe Francesca Muratin, që edini kanë patur jo pak për plasje brënda shtëpis më të famshme
të shqiptaris, por me sa duket, të pak të fotot e fundit, të regojnë që janë bërë shoqe, ose po kalojnë shumë bukur në temperaturat të zeta. E kam provokuar edhe vetë rjetin, se për shumë ato që zhjen duhet më shumë, ka shkruajtur Francesca në një story për Oza Lati, në grindjet e tyre, bënda shpiz Big Brother, gjitin baj mëndë, do më tonë që nga mënyra e si si ecin, se si visheshin, se si hanin, dhe kanë pas dhe janë bërë shoqe në gushta. I kam parë që postojnë shumë në prejtet sociale dhe me banor tjerë të ish banor Big Brother, si shoqe Fationi, Lisim duket, me Vesën, me Riken, pra janë bërë një grup i mirë shoqëror. Kë po kënaqet atë nga jugu i Shqipëris. Këto të dyja, dhe më tonë duke ditur që është aluduar shpesherë që kanë pasur konflikte brënda shpiz Big Brother, që misia mund të vijen pikpyet e jashtë dyreve të asaj shpije, me sa duket janë bërë më shumë shoqe se të gjithë ish banorët e tjerë që kanë qënë brënda asaj shtëpije. Mendoj që mund ishte një misi mes Rozës dhe Riket që përflitet që mund tjetë krisur pas daljes nga shpiz Big Brother, dhe me sa duket Rike e zëvëncuar me Francescën. Roza ka zëvëncuar Riken me Francescën? Labi, ti si mendon? Pajtoj me Geren, po që ta shtu të për e mendoja kur kanë qenë në Big Brother, nuk të ta mendoja kur që këto dyja të bëshin. Mund të bëshin shoqe. E, kur mos tuaj kur, Labi? E, po, prandaj. Po, qëfar kanë të përbash këtë Roza dhe Francesca, mendon? Me që janë bërë mikesha tani? Për zotin, për momentin, mendoj që vetëm është ajo euforia që kanë një vëmëndje kolosale gjitha personajët e Big Brotherin, dhe kur bashkuon marin duplë, dy fish më shumë, kështu që si qëka tjetër nuk është se shonë, ndështë ta gerin një më mirë. Jo, e vetëm që kanë përbashkë është që janë të dyja vajza që duan të shiojnë jetë, dhe që si shikonë në rritët sociale dhe në postima, janë duke bërë pushime pa fond, duke shiuar, tjetër nuse prej Kosove, nëse më malejon kështu, Labi ta quaj, flasë për Argjira Spancën. Argjira. Nuk e di pse aludohet që mund t'jetë shtatzën apo jo, me gjithse ajo ka thënë që ky barku i fryrë ka lidhje me birrat e kësaj vere, për shkak kampionatit apo jo? Ta që për shkak të kampionatit evropian, kur për shikon për pje dhe pak birra me partnerin e saj, dhe kjo ka ndikuar në shtim peshët e kpjesa e stomakut. Nuk e di edhe nëse të dishtë të vërtesht, ta zënia në fakt me ndaj që të dishtë një gjë bukur dhe pse jo për të festuar. Êshtë parë edhe dashuria e Gracianus që ka dashur që të ketë një fëmijë, ka shprehur disa herë brenda shtëpisë Big Brother, ku ka qënë banor këtë sezon. Dhe me sa duket, publiku ka parë disa kile ndoshta të shtuara tek Argjira, apo dhe në një fustan, si që janë gocat e skenes që e veshin, dhe kanë aluduar që kjo, oke, Argjira mund tjetë shtatzan dhe mund tjetë duke pritur një fëmijë. Por e mund tjetë dhe birat, se tani, natë ndeshje, gjdo të ndeshje. Po shiko tani, edhe po ose jo, kjo është ideja. Pesim përgjigje nga qifti. Ndërkash, plasim për Valon Sheun, Labi, na thuaj pak se majhë sa kemi par nga titujt e portaleve, është arrestuar nga policia e Kosovës. Qëfar ka ndodhur konkretisht me Valonin? Në fakt po, ishë konkurenti Big Brother, këngëtari Valon Sheun, është arrestuar mbi akuzat për posedim të lëndve narkotike, më saksisht dyshohet për lojën e drogës kokainë. Si shtu këtë ka pasur një dosë pak më të madhe se sa që ka mund të konsideruat e pakt në... Qëfar do më i doze e palishme është? Po, edhe është shoqëruar në stacionin policor, por me gjithat ka pasur një stopim të lajmeve drejt rreftis, sepse nuk ka pasur më asë një njoftim nga ana e autoriteteve se qëfar ka ndodhur me këngëtarin. Pra nuk e dim nëse është në arrest apo është lëni lirë, thjesht është marrë në pyetje? Po. Po, ajo, dhe më në një ajo është ndalë në fakt për 3 ditë nëse nuk a bëj, ka pas ndales në... E kuptoj, ka pas një... është një procedur që i paraprin arestimit. E kuptoj. Erion, unë jam munduar të kontaktoj me Valoni, për përshka këtë ndoshta problemeve dhe jonës që janë pasu portalet, a i nuk është përgjyur, për kanë kontaktuar me vlajnë e ti, i gani një ish banor tjetër i Big Brother, po që është bërë i famshëm, dhe thot, unë jam në Amerikë dhe nuk e di thot, ju sugjeroj të shkurani me Valonin, sepse mediat e kanë egzagjeruar situatë dhe
në base a i mund të flasë diçka më tepër. Pra kjo ka qenë përgjigja e vllajt të Viganit, e shkruar për të qenë po, mund të jetë ekzagjeruar sipas tim nga mediat e portalet, pastaj e vërteta sepse Valoni nuk ka reaguar në çitet e tij sociale për ta mohuar apo për ta pohuar lajmin, por gjithashtu edhe nga autoritetet e Kosovës, policisë së Kosovës, nuk ka një njoftim se çfarë po ndodh me këngëtarin Valoni. Një këngëtar pra si Valoni mund të jetë paksa në kuptimin situatë vështirë për shkak të ndalimit nga policia. Kemi një tjetër këngëtar, Ylli Limani, që duket se është shumë i lumtur dhe kemi parë foto të tij në Bregdet apo jo? Po, ja, është kjo foto që po bën xhirën e rrjetit në orët e fundit kur Ylli Limani është kapur mat me një vajzë e cila është bjonde, që nuk dihet se kush është, që është partnerja e tij, është aluduar që është parë disa herë e shoqëruar nga një vajzë bjonde dhe mund të jetë duke shijuar një romans të re. Foto mos ka bën më shumë. Alumimet janë që kjo është e dashura e re Ylli Limanit. Foto është bërë në jug të Shqipërisë kur kanë qenë duke shuar, me sa duket edhe nga këndi i fotos janë të afërt, pastaj për më shumë ndoshta Labi mund diti çka më Labi, 30 sekonda për ty, nëse ke info. Eriona, do doja shumë që lajmi të ishte vërtit, por të po ta konfirmoj që nuk është, sepse kam lidhje të drejtë për drejta me Yllin dhe e di shumë mirë se ku e ka fokusin dhe nuk është vajza në foto ajo që pretendohet. Do më thanë, mund të jetë një shoqëri... Pra një të dashur e ka, por nuk është kjo në foto. Jo, në të dashur ka të dashur, ka fokusin tek, dikush tjetër. Nuk është vajza në foto, me që datë mund t'jetë një shoqëri, e momentin nuk e di. Mund t'jetë thjesht me një mikesh aty. Dhe që sa po tha Labi, do më thonë që mund t'jetë dikush tjetër që a i kanë fokus, portalet dhe media do aludojnë shumë të vjetë. Shtu e kuptova unë. Gjithsesi. Faleminderit shumë Labi. Po pra po, këtu do jemi gjithë verës, kështu që do të shohim se çfarë ndodh me yjet e showbizit. Faleminderit Ger, faleminderit Labi, faleminderit dhe juve që na keni ndjekur. Më njëherë më pas është ritransmetimi Pushime on Top, ne rikthehemi nesër natyrisht.